ti për ime ju. Po edhe më të qëllit, më shumë e rrë. Thashi dhe Mustafa do të detyrohen të japin ndërheqje nëse ata këtë nuk e bëjnë vetë. Kjo do të bëhet me protesta dhe demonstrata gjithë popullore, natyrisht deri se fat të obligohen që ta bëjnë gjatë. Zotimeri, çka pas ndërheqjes do të ketë zgjedhje, çfarë do të ketë një qeveri ndryshe, çka në Kosovë? Natyrisht që qeveria ashme e Kosovës do të zgjidhet përmes votës së ligjit qytetar. Sot jemi para juve, edhe para qytetarëve të vendit, pikërisht në vendin ku do të bëhem nesër, me 9 janar. Fatmirësisht një mot me diell, edhe në një qartësi më të mirë për vendimet që i marrim si vend. I ftojmë qytetarët e Kosovës nesër gjithë pa dallim me u bashkue në Prishtinë, në fillim të biblioteka kombëtare, me marshu deri këtu, me protestu nesër për anulimin e marrëveshjeve dëmshme, edhe me kërkue llogaridhënie për atyre që kanë shkel kushtetutën, me kërkue dorëheqjen atyre që kanë shkel kushtetutën. Takohemi nesër pra në ora 2 këtu. Fizim rastin që ti ftojmë gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që nesër mirë masive të jenë këtu në këtë shesh për protestuar si që tanë për aforësit dhe mi, po gjithashtu edhe në mbrojtet kushtetutës dhe për të kërkuar llogaridhënie ndaj atyre që kanë shkel kushtetutën. Është momenti ku zëri qytetar duhet të jetë i bashkuar dhe i fuqishëm dhe të mos lejohet një presedan i keq në Kosovë që shkecit e kushtetutës të vazhdojnë të qeverisin. Nëse ata nuk janë gatshëm si qeveri me dhënë llogari për shkeljen e kushtetutës, refuzojnë me dhënë llogari, atëherë edhe ne si qytetar duhet të refuzojmë nga qeverisin shkecit e kushtetutës. Ju falënderoj. Nesër do të vërtetohet presioni qytetar. Ju faleminderit shumë. Sa të kemi një parasysh. Shihem prapë.